Mirëmbrëma të ndëruar shikues dhe mirë se keni ardhur në këtë edicion informativ në televizionin e Prizrenit. Ju njohim me tituj kryesor të këtij edicioni. Përurohet ujqiellsi i ri në Bukosh të Suharekës. Një vit burgim për plaçkitjen e shtëpisë të moshuarës në Prizren. Shkolla e futbolit FC Prizreni përmbyll një vit të suksesshëm, i gëzoi një makët edhe në dhurata. Në fshatin Bukosh të Suarekës, së shtunën është përuruar ujqiellsi i ri, i cili mundëson furnizim normal me ujë të pijes për banorët e këtij lokaliteti. Nga dita e sotme, banorët e Bukoshit të Suharekës nuk do të kenë probleme rreth furnizimit me ujë, një shqetësim që ata e kanë pasur me vite të tëra. Fal kompanisë rajonale të ujqiellësit, Hidroregjioni Jugor dhe komunës së Suarekës është vënë në funksion ujqiellsi i ri. Kryeshefi ekzekutiv i kompanisë Hidroregjioni Jugor, Besim Baraliu, tha se përkundër disa vështërsive që kanë përcjellur këtë projekt, ndjehemi shumë të gëzuar që ja kemi dalur të gjejmë zgjidhje për banorët e këtij lokaliteti, që mos të kenë më telashe rreth furnizimit me ujë. Kosta e këtij projekti është rreth 360.000 euro. Edhe ko ka morë mjaft mirë, po janë këto procedura që duhet me vojtë dhe natyrisht që është dashtë mjë përmbajtë në procedurave. Me gjitha të arretëm qëllimin tonë, përbajtë gjitha të në sfidave dhe sot për e prorojmë ujë. Kryetari Suarekës, Balimu Aremaj, gjithashtu e vlerësoj etik për banorët e Bukoshit realizimin e këti projekti. Edhe kjo është një obligim i edhe i komunës edhe i qeverisë, për më frizu që tërtarët me ujë, është për mua është një problem jetik që e kërinë në fshatin Bukosh, është konë me rëndësi mulqu shumë maherët, po përshkak procedurat që e cekë e drejtori s'këna posë mundësi, e mirë po në fund fundit peperojmë sot edhe për presën festat, besoj që pe këtë ujtë do të vazhdojmë për njerë mas vititri në fshatin Dobrav, edhe besoj që të një 2-3 vjetë nuk ka me metas një fshat pa ujë në komunën tonë. Përfaqësuesi i fshatit Ismet Sopa i falenderoi të gjithë ata që kontribuan në realizimin e këtij projekti, pasi që në të kaluarën jemi përballur me mungesë të ujit tek soi ai. I falenderoj Hidroregjionin pikëpari për kontributin që ka dhënë edhe për ujit që fshoi sot. I falenderoj edhe qytetarët e Bukoshit dhe të gjitha firmat që kanë punuar këtu për punimet që i kanë kryer mirë dhe janë dhënë suksesshëm me ta dhe i falenderoj të gjithë. Në fund, kryetari i komunës, Balimu Arema, i tha se në bashkëpunim me kompaninë Hidroregjioni Jugor do të realizojnë projekte të ngjashme, që për një periudhë 2-3 vjeçare, të gjithë fshatrat e kësaj komune të furnizohen me ujë të pijshëm. Gjykata e Prizrenit ka dënuar me një vit burg një të pandehur për plaçkitje në një shtëpi të një të moshuare. Gjykata themelore në Prizren ka dënuar me një vit burgim personin Z.B. pasi që kishte plaçkitur një shtëpi në Prizren. Në njoftimin e gjykatës thuhet se Z.B. në bashkëpunim të pandehurin A.B. kanë plaçkitur shtëpinë një të moshuare në gjendje të rëndë shëndetësore, sepse me datën 22 korrik 2018 rreth orës 15:30 minuta në rrugën Hoqë-Tasini në Prizren, saktësisht në shtëpinë të dëmtuarës me iniciale M.C, i pandehuri duke vepruar në bashkryerje me të pandehurin me iniciale A.B, me qëllim që vetit i sjellin përfitime pasurore të kundërliqme, të dëmtuarës ja marrin pasurinë e luajtshme, në atë mënyrë që të pandehuri duke menduar fillimisht se askush nuk gjendej në shtëpi, si dhe duke shfrytzuar pa aftësinë dhe gjendjen e rëndë të së dëmtuarës, e cila është e moshës së shtyer, si dhe bashkëshorti të saj, i cili është i palëvizshëm, hynë në shtëpi dhe marrin gjëra të ndryshme me vlerë dhe pasi e kuptojnë se në shtëpi gjendet e dëmtuara me njëherë largohen nga vendi ngjarjes, thuhet në njoftimin e gjykatës themelore. Me rastin e festave të fundvitit, drejtuesit të vestafi shkollës së futbollit FC Prizreni të shtunën kanë shpërndar dhurata për të gjithë anëtarët e kësaj shkolle. Edhe pse e krijuar para pak kohësh, shkolla e futbollit FC Prizreni ka grumbulluar rreth vetës 140 fëmijë prizrenas të apasionuar pas sportit më të popularizuar në botë. Ditën e shtunë janë shpërndar dhurata për vjuesit e kësaj shkolle me rastin e festave të fundvitit nga drejtuesit dhe stafi i këtij klubi të ri.
I shemrat e shquar të futbolit Prizrenas, Agron Beseni dhe Bekim Bakaj, të cilët janë trajner në këtë shkollë, ndjehen të lumtur që po vlerësohet për kushtimi dhe puna me fëmijët në këtë shkollë, pasi që shumë prindër janë të interesuar që fëmijët e tyre të marrin njohuri të para për futbolin aty. Edhe ju vetë si që po atë me të vërtet jemi jashtëzakonisht shumë të kënaqur, një numër jashtëzakonisht i madh i fëmijëve. Jemi të bërë një punë me përkushtim shumë të madhë. Dua të falenderoj kryetarin e klubit, zotëri Florim Hoxhën, që është jashtë zakonisht i përkushtum për këta fëmijët, për neve trenerat, edhe njëherë dua të falenderoj prindet që në kanë besu një punë të shajtë. Jemi të bërë me gjithë vullnet, me gjithë shpirt, dua të falenderoj kolegët e mi, stafi që jemi të bërë një punë të mrekullueshme. Dua të uroj të gjithë qytetarëve të qytetit të Prizrenit fund vitin, festat sa më të mira, të kenë shëndet, begati në për familjet e tjera. Sa i përket kushteve peshinje dhe vetë, jemi mundu se që t'ja bëjmë kushte sa më të mira për punë, që fëmijët kënaqen, më së pari të një kënaqësi e më ndet të mësojnë futboll të luajnë. Sot ata i keni gëzuar edhe me dhurata me rastin e festës së vitit. Po kjo më e vogla që mund të bëjmë na, fëmijët i gëzojmë. Kështu që me duam bashkë me stafin edhe kryetarin të organizuam këtë, sidomos edhe me disa prind na ndihmuan për t'ia dhënë këto dhurata me babadime. Shpresoj që kjo i ka gëzuar fëmijët. Vjuesit e kësaj shkolle, Albion Kastrati, Jon Thaçi dhe Endrit Kryeziu, janë shumë të lumtur që janë pjesë e kësaj shkolle duke veçuar punën dhe trajnimin që bëhet aty, si dhe atmosferën dhe shoqërimin me bashkëmoshatarët. Po ndihem shumë mirë, po gëzohem me punën që kanë bërë trajnerat tonë. Ndihem shumë i kënaqur me këtë klub, sepse çdo herë më shumë mësojmë gjëra më të reja. Dhe falenderoj trajnerat tonë që na ndihmojnë që të arrisim diçka. Çfarë pozite luan ti? Sul. Dhe cilin lojtar e pëlqen më shumë ti? Antonio Griezmann. Antoine Griezmann. Dhe cila është ndra jote? Ndra ime është që të jem një futbollist i mirë. FC Prizren janë një ekip shumë i mirë, me trener të mrekullueshëm, me një organizim shumë të mirë, ne vetëm duhet të punojmë të shumë përpara. Si po ndihesh ti që je pjesë e këtij klubi? Cila është atmosfera me bashkëmoshatarët tu? Atmosfera është shumë e bukur, ndihem si në një familje. Ndihem shumë i mirë, FC Prizren është një klub i mrekullueshëm, me një organizim shumë të bukur, dhe ndihem si në shtëpinë time. Qëfar roli luan, qëfar pozite, sa e kënaqur me atë që keni shoqëri këtu duket që është shumë e mirë? Luaj në solum në kratë të gjatë, është një shoqërim të vërtet shumë e mrekullueshme, dhe të pashtu dhe trajnerat janë në një situatë shumë të bukur dhe ndihem e kënaqur shumë. Këtyre një makëve i u dëshiroj sukses dhe realizim të ëndrave të tyre jetësore edhe baba Dimri, cili i gëzoj ata me dhuratat e vitit të ri. Kjo është një ndjenjë shumë e madhe për këta fëmijë të arshëm për këtë ekipin e futbolit, po mu më vjen shumë mirë që kanë një jetë, që e kanë një orar të jetës, që nuk dalin mu arktu, mu rrugavë në për rruga, kështu që e kanë për shembull arktimin me futbol, edhe gjitha të ardhme një shala kanë lumturi, njëtë, harmoni, egzime, diri në plesni. Drejtuesit, stafi dhe vjuesit e shkollës në funduruan të gjithë bashkë qytetarët për një vit të mbare të sukses shëmë për të gjithë. Të nderuar shikues, në vazhdim të këtij edicioni ju sjellim të tjera informacione të ditës së sotme. Lideri lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti ka reaguar pas deklaratave të presidentit të Kosovës Hashim Thaçi se prapa organizatës kriminale Syri i Popullit qëndron Albin Kurti, Sabrina Mabaja dhe Glau Konjufca. Kurti përmes një postimi në Facebook ka thënë se nuk merret me shpifjet e presidentit që po ikën më shpejt se që është menduar. Viti 2019 do të jetë viti i ndryshimeve për Kosovën, sepse nuk shkëmbehet Kosova me Serbinë, sepse nuk zaventsohet Gjermania me Rusinë, ka shkruar Kurti.
Këshilli koordinues i asociacioneve familjare të të zhdukërve të Kosovës ka hapur ekspozitën për personat të zhdukur gjatë luftës së vitit 1998-99, me që rast të kanë kërkuar zbardhjen e rasteve të personave të pagjetur. Kryetari i këtij këshilli, Hamed Grajçev, cila thënë se një nga kërkesat e tyre është që të formohet një komision ndërkombëtar për të hulumtuar arkivat e shtetit serb me qëllim të zbardhjes së rasteve të personave të pagjetur, e njëherë që kanë kritikuar për mosbashkëpunim misionin qeveritar për të pagjeturit. Bashkësia ndërkombëtare duhet të bëjë presion mbi shtetin serb që të tregoj fatin e 1220 personave që na i mori, ka thënë Grajçevci. Kosova përfundimisht në fillim të vitit 2019 pritet të bëjë largimin e të gjithë kodeve të huaja telefonike dhe të përdor vetëm kodin telefonik të Kosovës +383, bëjnë të ditur për faqësues të autoriteteve regulative të komunikimeve elektronike dhe postare. Don se ishte e parapar që në qershor të vitit 2018 jepet fund operimit të kodeve të huaja telefonike dhe të përdoret vetëm kodi +383, i Kosovës kjo nuk arriti të realizoj. Sfidë për fillimin e zbatimit në tërësi të kodit telefonik të Kosovës +383, si pas operatorëve të telefonis mobile, Vala dhe Ipko, ishin relacionet tyre me operatorët të ndërkombëtar. Kryetari i bordit të Arkep, Kreshni Gashi, thot për Radio Europa e Lirë se ndonë se në vitin 2018 nuk është arritur të largohen përdorimi kodeve të uaja, procesi zbatimit ka shënuar arritje të mëdha. Në vazhdim ju ftoj të ndiqni grafikën e motit për sot dhe nesër. Gjatë ditës së sotme mbi territorin e vendit ton ka mbretëruar mot kryesisht me vranësira. Në zonën verilindore të vendit temperaturat minimale kanë qenë 0 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale kanë qenë 5 gradë. Ndërkaq në zonën jugperëndimore temperaturat minimale kanë qenë 1 gradë Celsius, ndërsa ato më të larta kanë arritur në 6 gradë. Për ditën e nesërme, meteorologët paralajmërojnë mot kryesisht me vranësira dhe diell. Në vijim, ju ftoj të ndiqni grafikën e temperaturave për sot dhe nesër. Përurohet ujësjellësi i ri në Bukosht të Suharekës. Një vit burgim për plaçkitjen e shtëpisë të moshuarës në Prizren. Shkolla e futbollit FC Prizreni përmbyll një vit të suksesshëm, i gëzoi një makët edhe me dhurata. Kaq dhe për sonte, të nderuar shikues, deri në takimin tonë të radhës, miru pafshim.